shumë e respektojnë atë veprën e Sultan Muratit, një vepër madhore, cilin e ka bën vitin 1389. Edhe nuk ka gjak shqiptari musliman që nuk e don dhe nuk e respekton veprimtarinë heroike të Sultan Muratit. Në vitin 1389, ju e dini vëllezër të dashur, fitoria muslimanëve kundrejt serboslavëve në betejën e Kosovës, edhe ato Allah Azogjel e ka ndihmu popullin e shqiptarise për nëryshe këtu, unë e ti se këshumë, po s'ki shumë ditash me fulqe, pasha zëtin, mas me pas fitu Sultan Murati, në vitin 1389, në betejën e Kosovës, kundrejt Karagjorgjave të Beogradit, na nuk këshumë dit shqip me fulqe, as nuk këshumë dit me thirezan Muhammedi, as nuk këshumë dit me thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Resulullah.